Pas skandalit diplomatik mes Ekuadorit dhe Meksikës, stafi ambasadës meksikane do të kthehet në atdhe. Gjatë mesazhit të saj televiziv, ministrja e jashtme meksikane, Alicia Barcena, dënoi në ato që e cilësoi agresion ndaj stafit diplomatik. Sipas udhëzimeve të presidentit Andres Manuel Lopez Obrador, ne po koordinojmë kthimin e të gjithë stafit ton diplomatik në Ekuador së bashku me familjet e tyre. Pas ulmit të dhunshëm të kryer nga policia ekuadoriane në ambasadën ton natën e së premtes më 5 prill. Incidenti diplomatik u shkaktua pasi forcat speciale të policisë së Ekuadorit arrestuan brenda selis diplomatike ish-zv.Presidentin ekuadorian Horge Glas. I akuzuar dhe dënuar dy herë nga drejtësia për korrupsion, ish-zv.Presidenti i Ekuadorit Glas, që prej dhjetorit të vitit të shkuar kishte kërkuar strehim, duke kërkuar azil politik. Ai e cilësonte vendimin me natyrë politike dhe deklaronte se po përsekutohej nga prokurori i përgjithshëm. Por kërkesa për azil politik u cilësua nga qeveria e Ekuadorit si jo e mbështetur në ligjet ndërkombëtare, ndaj dhe ndërhyrin ato që e cilëson si një akt në mbrojtje të sovranitetit kombëtar. Arrestimi i Glas mbylli një javë të përshkallëzimit të tensioneve midis Meksikës dhe Ekuadorit, pasi autoritetet ekuadoriane e shpallën ambasadorin e Meksikës në Quito, persona non grata.